Mjekët e Spitalit Rajonal të Shkodrës kanë protestuar kundër vendimit të prokurorisë së Shkodrës për arrestimin e mjekut kardiolog Edi Smailaj. Në deklaratën e lexuar në emër të mjekëve, ju kërkua prokurorisë së Shkodrës të tërheqë vendimin për arrestimin e mjekut Edi Smailaj. Shprehim indignatën e thellë për veprimin ekstrem të prokurorisë së rrethit Shkodër, duke arrestuar e privuar nga liritë e tij themelore mjekun dhe kolegun ton, Dr. Edi Smailaj. Është absurde që një profesionist i nërshëm trajtohet si një individ me rrezik shmëri të lartë, shoqërore, si një interpretimi të i skajshëm i nenit 27 të kushtetutës. I bëjmë thirrje prokurorisë së rrethit Shkodrës që tërheqë sa më parë masën ekstreme të sigurisë dhe lejoj mjekun të rikthehet pranë shërbimit ndaj pacientëve të Spitalit Rajonal Shkodrës. Në të kundërt, protesta jonë do të përshkallëzohet. Bashkëngjitur keni edhe firmtarë të deklaratës si janë në një veprim të papar deri tash, rreth 30 sa mjek kanë firmosur për këtë deklaratë. Qëllimi i cilës është masa edhe në takimet që kemi të rikthehet sa më parë, është fjala për sot. Në të kundërt, siç ju shprehem, të gjithë do të artikulojnë veprimin tonë, do të përshkallëzojnë. Edi Smailaj, me detyrë shefi repartit të kardiologjisë në Spitalin Rajonal të Shkodrës, është arrestuar nga policia pas akuzave të ngritura nga Prokuroria Shkodrës për shpërdorim detyre dhe mjekim të gabuar dhe i pedagogut të arrestuar Simon Lufi. Arrestimi i tij është bërë në ambientet e Spitalit Rajonal të Shkodrës. Mjekët u shprehen se do të marrin kontakt me Prokurorinë e Shkodrës dhe nëse kërkesat e tyre nuk do të merren parasysh për lirimin e kolegut të tyre, atëherë protestat e tyre do të përshkallëzohen. Ata gjithashtu kanë firmosur një peticion i cili do i dërgohet Prokurorisë së Shkodrës.